Në Kosovë, autoritetet vendase dhe ndërkombëtare thanë se institucionet duhet të jenë të përkushtuara për të siguruar trajtimin dhe mbrojtjen ligjore të viktimave të dhunës seksuale gjatë luftës. Këto komente u bën gjatë punimeve të Këshillit Kombëtar për të mbijetuarit e dhunës seksuale gjatë luftës. Nga Prishtina njofton korespondenti ynë Leonat Shehu. Presidentja e Kosovës, Atifeti Jajaga, tha të premten se institucionet e vendit janë të përkushtuara të ofrojnë drejtësi për viktimat e përdhunimeve gjatë luftës në Kosovë dhe që ky krim të mos mbetet i pandëshkuar. Ajo i bëri këto komente në takimin e Këshillit Kombëtar për të mbijetuarit e dhunës seksuale gjatë luftës i themeluar një vit më parë. Kosova tashmë ka ligjin që njeh statusin e viktimave të përdhunimeve si viktima civile të luftës, ndërsa tash po bëhen përgatitjet për verifikimin dhe njohjen e statusit të viktimave, që siç tha presidentja Jajaga duhet të udhëhiqen nga parimi i ofrimit të një procesi dinjitos të aplikimit në pajtim me praktikat më të mira ndërkombëtare, duke u përshtatur veçantive të shoqërisë së Kosovës, ku frika nga stigma vazhdon të jetë sfidë e madhe. Pasi që ne jemi të vetëdijshëm se thyrja stigmës është kyçe për të garantuar aplikimin për njohjen ligjore, është kyçe edhe për rehabilitimin, është kyçe edhe për reintegrimin, edhe për socializimin e tyre, është kyçe edhe për zhvillimin ekonomik të tyre, është kyç edhe për të përfunduar procesin e ndërtimit të paqes një herë për gjithmonë në vendin tonë. Ambasadori britanik në Kosovë, Jan Cliff, tha se është shumë e rëndësishme që Kosova tashmë po përballet hapur me pasojat e përdhunimeve si krimi luftës, me që deri vonë ishte e vështirë të thyej heshtja. Even at the beginning of the last Kosovo Parliament, the idea of recognizing women victims as... Madje edhe në fillim të punës së parlamentit të kaluar, ideja e njohjes së viktimave të përdhunimeve si kategori e viktimave të luftës ishte refuzuar fillimisht, tha ai, ndërsa u zotua se vendi i tij do të ndihmojë procesin thelbësor të verifikimit të statusit të viktimave, të cilat sikurse edhe në vende të tjera vuajnë nga stigma e njëjtë shoqërore, nga vështirësitë e njëjta të pranimit para familjeve dhe autoriteteve. Presidentja Jajaga tha se duhet angazhimi përbashkët që faji i këtij krimi të luftës të mos rëndojë mbi supët e viktimave. Ne jemi dhe do të mbesim të përkushtuar të sjellim drejtësi për këto krime dhe do të mbesim të përkushtuar që këto krime të mos mbesin të pandëshkuara dhe fajtorët e vërtet të dalin një herë për gjithmonë para drejtësisë. Por ndjekja dhe dënimi i kësaj forme të krimit është dëshmuar punë e vështirë dhe sipas shefit të misionit të Bashkimit Evropian për sundimin e ligjit, Gabriele Meucci, mosndëshkimi është ende i madh. 16 vjet pas luftës ende nuk dihet numri saktë i grave dhe vajzave që ishin viktime këtyre krimeve, ndërsa aktualisht organet ndërkombëtare të drejtësisë janë duke ndjekur 14 raste të këtij krimi të luftës. Zoti Meucci tha se muajin e kaluar 2 persona u shpallën fajtor dhe u dënuan për krim të rënd lufte nën akuzat për përdhunimin e një 16 vjeçareje. This conviction has hopefully encouraged others to speak out about the sexual violence they suffered during the war. Këto dënime shpresojnë që do të trimërojë të tjerat që të flasin për dhunën që kanë përjetuar gjatë luftës, tha ai, duke nënvizuar se rastet e tilla janë të ndërlikuara e të ndjeshme dhe kërkojnë kuraje posaçërisht nga të mbijetuarat e krimit. E cilësuar si një nga format më të rënda të krimeve në Kosovë, kjo çështje sipas veprimtarëve humanitar është përcjellë me një heshtje të gjatë pas luftës, heshtje që ka ngadalësuar paqen për viktimat e këtij krimi. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shehu, Prishtinë.